Muajin e ardhshëm, parku automobilistik i komunës së Çajirit do të ketë më pak vetura të tilla klasike dhe do të pasurohet me 4 automjete të reja elektrike. Sekretari i komunës Rami Qerimi thot për televizionin ton se të gjitha procedurat janë kryer dhe veturat reja elektrike tashmë pritet të mbërrin. Është kemi marrë vendimin, domethënë, jo vetëm për blerjen e veturave ekologjike, por kemi marrë vendim edhe për shitjen e të gjitha veturave që kemi pasur, domethënë, në përdorim në komunën e Çajirit. Përveç se vendimit të këshillit, kemi hapur, domethënë, furnizimin publik, e kemi kryer procedurën e furnizimit publik. E kemi zgjedhur operatorin i cili faktikisht do të na furnizon me këto vetura. Veçmë kemi bërë edhe porosin, domethënë për këto vetura. Këto vetura shpresojmë që brenda një muaji do të na arrijnë dhe do t'i kemi domethënë shfrytëzim në komunën e Çajirit. Sipas Qerimit, kanë qenë dy faktorë që e kanë shtyrë parinë e komunës që të ndërmerë këtë hap: mjedisi jetësor dhe ulja e shpenzimeve. Kemi shumë lëvizje të mëdha të automjeteve në komunën tonë. Kemi filluar këtë trend që kjo të ndikon jo vetëm të institucionet tjera përkatëse, po mundësisht edhe të qytetarët. Dhe me thonë të ulim ndotjen e ajrit në komunën tonë. Këtu kemi të bëjmë me kursimin e harxhimeve gjatë funksionimit. Dhe me thonë neve nuk blejmë më derivatet naftës, nuk do të kemi më hapje të furnizimit publik për derivatet naftës. Nuk do të kemi harxhime tjera plotësuese përveç se rrymës e cila ndoshta do të paguhet, po ajo do të jetë mbas të analizave që kemi bërë, do të jetë minimale në krahasim me mjetet të cilët janë harxhuar deri tani për derivate. Katër veturat e reja thonë komunën e Çajirit, arkës së pushtetit lokal do t'i kushtojnë jo më shumë se 100.000 euro. Ndërkohë që një pjesë e veturave klasike përfshirë edhe atë kryetarit Izet Meçiti, tashmë janë nxjerrë në shitje. Këtë praktikë të re për sigurimin e makinave elektrike krahas komunës së Çajirit për nevojat e pushtetit vendor ka nisë ta zbatoj edhe qyteti i Shkupit.